Me shahën drejt për drejt tani, sepse kështu jemi nga fundi emisionit edhe ta shfrytëzojmë gjithë hapësirën televizive që kemi. Shaha, mirëmëngjes edhe... Mirëmëngjes i shoha. Po të japim fjallën direkt. Mirëmëngjes i Ordi dhe Pranvera, mirëmëngjes edhe për gjithë miqton, edhe sot po besoj që janë zgjuar shumë disponim. E hapësira në cilën gjendem unë, kisha pas shumë dëshirë që 3 vite të fakultetit me i kalu këto, mirë po, prapë se prapë nuk prish punë. Pra, unë gjendem te konvikti numër 6, këtu të qendra studentore, e këtu bashkë me mua është edhe drejtori i qendrës studentore të Universitetit të Prishtinës, Fatmir Sfishta, i cili do të na fol për atë se si po zhvillohet jeta këtu në qendrën studentore e sidomos pas një periudhe të vështirë që ka qenë periudha e pandemisë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes juve. Mirësevgjë. Mirë se erdhët. Po shohim që këtë qenë ka qetë, edhe si po shkon jeta, si po zhvillohet jeta këtu në qendrën studentore. Po faktikisht është shumë më gjallë se 2 vite të fundit. Kemi kapacitetet e plota me student. Tash për tash sipas gjallësave studentët kanë shkuar në ligjërata apo ushtrimet e tyre. Ne gjendemi në konvikti numër 6, i cili konvikt është i mbushur me studentët e fakultetit mjekësisë dhe siç dihet, studentët e fakultetit dhe student përgjithësi të fakultetit mjekësisë kanë punë më shumë se dhe janë e për biblioteka, sigurisht, ose në... Vazhdojmë për shëtisim kështu pak ambientin, edhe po të me të pytë se momentalisht, sa është numri studentëve në të gjitha qendrat do të këtu? Është numri totali është 4.000 student, pra kemi 8 konvikte, 5 konvikte janë me studente, femra, 3 konvikte janë me student meshkuj. Kjo për shumë arsye, sepse edhe interesimi studentëve është shumë më i madh vendosën qendrën studentëve. Dhe ne ju japim përparësim pranim edhe kryesisht gjinisë femërore, sepse për shumë arsye, siguria, kushtet dhe përzgjedhja nga ona e studentëve për qendrën studentëve dhe kërkesa është shumë e madhe. Po përmendim kërkesat do të të gjithë studentëve, cilat janë kërkesat më të shpeshta që i keni prej tyre? Për çka ka nevojë më shumë studentit në këtë qendër? Po, çdo herë ne kur bëjmë investime në qendrën e studentëve, bëjmë investime që të arritin kualitetin e jetës tyre këtu. Mirë po, kjo nuk ka limit, e mira nuk ka limit, dhe çdo herë edhe është shumë normale. Tash kërkesat janë kryesisht të rritja e cilësisë shërbimeve, të rritja e kushteve. Mirë po, ne studentët që bëjnë kërkesa ndryshme, ne i trajtojmë ato në rrasë se nuk kemi në mundësi këtë vetë vitin e arshëm i fusim program të investimeve kështu me radhë. Kështu që çdo herë ne i marrim parasysh këto kërkesa në mënyrë që investimet tona bazohen kërkesat që vijnë nga studentët. Kohëve të fundit, po vazhdojmë ende kështu po shëtisim pak konviktin. Kohës së fundit kemi të gjuhë se janë bërë disa rregullime nëpër konvikte. Çka janë bërë ato rregullime? Cilat janë ato? Çka keni ofruar si ose diçka ndryshe për studentët? Okej. Ne ka kohë që kushtet elementare nuk bisedojmë për to, sepse janë zhjellën si ngroja, rryma, uj ngratë, mirë, po këto vite të funit ne kemi bërë më kryesisht të njëtë sanitare të banjët. Për shembull, këtë vit ne i përfundojmë gjitha konviktet ku intervenohet njëtë sanitare, për shembull, konviktin 3, si vjetë është bërë ndërhyrja në gjitha njëtë sanitare në banjën, në toaletet e tyre dhe ato banjë e në renovu tërsisht. Po ashtu në gjitho konvikt vjetër, prej nishit dhe në konviktin nëmër 5, që kanë qenë konviktet të ndërtuara para lufte, është bërë intervenim në izolimin e tyre, në fasadimin, në gjyrosjen, e kështu me rardhë, në për gilinderat e mbranshme. Pra, kemi bërë investimin në njërë që të krijojmë kushte sa më të mira, ashtu si që dhe po isheni. Dhe të thotë edhe ne, e vërtet është se përshojmë prej ofer dhe përshojmë që studentet me të vërtet kanë kushtet mira. Po përdu me undalë prap të kjo drejtare dhe me në tërgu se jo, si studente keni përjetu jetën studentore këtu në konvikt edhe sa kanë ndryshu ndështa. Përmendi që disa konvikte janë edhe prej periudheve të maheshme edhe tërgëna pak, sa kanë ndryshu? Në faktikisht nuk e kam përjetua jetën e studentëve në Prishtinë, në konvikte e kam përjetua në Mitrovicë, kam qenë konvikt në Mitrovicë në fakultetin e teknologjisë, mirë po e kam përjetua këtë jetë, ndryshimet janë të jashtë zakonshme, pa përshkrueshme, mirë po në atë kohë kanë qenë, është kanë edhe luksë që të vendosën konvikt, sepse konkurenca ka qenë shumë e madhe.
Mirë po, tash kemi hec, atëherë nuk e kemi pas lirin, tash e kemi lirin, i kemi shumë ma shumë favore kushte që studentëve tonë t'ju ofrojmë kushte sa më të mira për jetën e tyre në qendrën studentëve, mënyrë që t'i kenë studimet më të lehta. Përmendëm që është një numër i madh i studentëve të cilët janë vendosur në për konvikte të ndryshme këtu në qendrën studentore, po prapë se prapë s'kemi ku me ikë kësaj periudhës pandemisë, pasi që po vazhdon ende. Sa ka qenë problematike për ju si qendër studentore dhe sa po vazhdon të jetë në një farë mënyrë? Faktikisht ne kemi qenë institucioni që jemi përballur pasojse krahas me klinikën infektive me pandeminë, sepse qendra e studentëve në vitin e kaluar ka qenë karantinë. Dhe ne si staf, një numër i madh i stafit jemi përballur na udhash ta bëjmë një punë që nuk e kishim bërë përpara, përballim me të karantinuar që vishin Kosovë nga shqiptarë që vishin Kosovë nga shtetet të ndryshme. Dhe atë vetë është ndërprerje procesi i vendosjes dhe i qëndrimit studentëve në qendrën e studentëve. Po ashtu edhe në vitin e kaluar, në vitin akademik 2020-2021, ne kemi qenë detyruar që t'i vendosëm vetëm nga një student një dhomë, pra numri ka qenë më pak se i përgjysmuar, shumë më shumë se i përgjysmuar, ka qenë diku 1600 student, kurse këtë vit me vendim dhe me rekomandim të institucioneve shëndetësore, ne i kemi vendosë gjitha kapacitetet dhe i kemi përmbush 4.000 vende në qendrën e studentëve, me kusht që studentët që janë vendosë të jenë të vaksinuar. Pra, çdo student që është vendosë qendrën e studentëve, ka qenë obligativisht i detyruar që të jetë i vaksinuar. E di që ka kërkesat shumë të pe gjithë studentëve cilë të vindë të të në këtë qendër dhe jo vetëm këtë objekt në cilën jemi ne, po dhe në objektet tjera, po të regani sa është e fështirë ndoshta me arrit me bo bal krejt ato kërkesat, krejt ato interesimet e tyne, pasi që edhim se numri interesimit të rinjve në ditësat si për shkollim, sigurisht së pasaj edhe për konviktet, është gëgja e madhë dhe të regani sa është e fështirë me i dorë bal gjitha këtyre. Po, kërë e kemi kapacitet, sa e kemi, 4.300, dhe kërë e kemi kërkes kaqtë madhe për dhe interesim kaqtë madhe studentve për të vendonë qendrën e studentve, atëherë është një problematike veçantë që gjitha të kërkesat t'i akomodojmë dhe t'i vendosëm gjitha të studentë. Mirë, po ne detyrimisht jemi kanë të tyruam t'i vendosëm disa kritere, dhe të përgjedhën student që me të vërtetë e meritojnë dhe ka nevoj ma shumë të vendosën që andre studentve. Këtu e në kriterë lërësia nga kryesiteti, është nota mesatare, kategoritë ndryshme i trajtojmë dhe ju japim për parësim, pranim dhe kështu me radhe. Ne jemi detyruar që dhe fatkesisht që një numër i madhë studentve nuk mund të jenë pjesë që andre studentve për shkencës dhe numrit limituar të vendeve. Këtë vetë dhe disa vite studentët që janë në listë pritjes, shemblë janë në listë pritjes dhe studentët që ju kanë da veni nuk vendosët, ato vende në zinën me ata studentë që janë listë pritjes. Dhe shpresoj shumë që ne kemi një përgjedhje, bëjmë një përgjedhje të mirë dhe jemi transparent raport me kërkesat që janë nga une studentët. Po keni posë? Po besoj edhe ditëve në vazhdim, edhe si pas gjeneratave të ndryshme, sigurisht keni pas edhe problematika, që po besoj keni hasë me to. Si keni arrit një dalë me i mejti i kalu gjitha këto sfida, gjitha këto problematika, se duke pas numër të madhë studentve dhe interesim të madhë, sigurisht se paraqiten edhe problematika. Po normal, mirë, po ne jemi para një aktit kryem, ne i kemi kaq vena sa i kemi, kaq kapacitete dhe studentat që aplikojnë, ju nështrojnë një përgjedhje caktuam dhe ata me rasin aplikimit online në bëtë përgjedhje atyre në bazë lërsis nga kryeqiteti, marrin pikë caktuam, ka nota mesatare dhe kështu mera dhe ne studentat që nuk janë pranuar, kanë qasje në sistem dhe kanë qasje në ato listat që dalin dhe detyrimisht janë pajtohen me gjendje, fatkesisht pajtohen me atë gjendje që nuk janë pranuar, sepse është pranuar një studenti cili ka pas pikë ma shumë në këtë përgjedhje. Për fund kretë, që do të ketë tutje do të peqen dhe studentore për gjithë studentët, si dhe mësë për ata të rinë, cilë po besoj është edhe për disa për tyre viti parë që e zhvillohen jetën në këto konvikte, që do të ketë tutje? Ne do të vazhdojmë, nuk në ndalim në se investuari në qendrën e studentëve dhe këto kushte, fatmirësisht do të arrisi nivelin e shërbime të tona, mirë po
Fati keq është që nuk mund t'ju bëjmë vend gjithë atyre kërkesave dhe kërkojmë mirë kuptimin atyre studentve që nuk mund pranohen qendrë studentve. Pra qendrë studentve çdo vit do të ketë investime në mënyrë që studentët të kenë më lehtë studimet e tyre në Universitetin e Prishtinës. Drejtori, po të falenderoj shumë, faleminderit për kohën, faleminderit për mundësinë dhe urojmë punë. Faleminderit juve. Ardhi dhe pranvera me kas për qendres studentore, më konkretisht do të thotë jemi te konvikti numër 6. Unë si shtërgova në fillim më shumë dëshirë kisha pas shef me përjetu këtë jetën studentore në konvikt, mirë po ja që fati nuk deshe, edhe unë po kaloj linjen direkt që kjo.